ky nuk është buxheti qytetarëve. Ky është buxheti pushtetarëve dhe klientëve tuaj, me cilët keni ndërtuar një model ekonomik putinist, të ngritur mbi klientelizmin dhe korrupsionin e kudo ndodhur, siç tregon tashmë çdo raport dhe çdo studim ndërkombëtar. Një model putinist që bazohet mbi kontrollin asfiksues të ekonomisë që nuk prodhon mirëqenie për qytetarët. Protestojmë pra, sepse nuk keni dëgjuar as fermerët, as grupet e interesit, përpara se të merrni angazhime që do të prodhojnë efekte negative të drejtë për drejta në jetën, punën dhe veprimtarinë e tyre. 110 milion euro që vitin tjetër do të shkojnë për PPP-t, 51 milion euro që do të shkojnë për luksin qeveritar, shoqëruara me shpenzimet për agjensitë e medias, ato të bashkëqeverisjes dhe atë për menaxhimin e fondeve donatorëve që ja keni varur në qafë si mëlçit ujkut Ilir Beqajt. Ilir Beqajt Çekapit dhe dhjetra bëmave tjera të korrupsionit madhor, të cilin po e valvisni me krenarit pashpjegushme, për para shqiptarve dhe për para aleatëve tanë.